Spitali infektiv është nështruar rekonstruksionit të plot dhe punimet janë në fazën e fundit. Ministrja e Shëndetësisë Manastir Liu pa nga afër ndryshimet e sjella përmes investimit, duke thënë se ky spital do të kthehet në një qendër ekselence për sëmundjet infektive. Jemi në momentet e fundit të mobilimit, vendosjes aparaturave dhe bohemi gati që në 10 ditën e parë të nëntorit, së bashku me të gjithë ekipin, me gjithë ata cilët kanë punuar, kanë kontribuar dhe janë në kryet detyrës, ashtu sigur se kanë qenë për herë dhe do të jenë tashmë akoma më shumë të motivuar për të bërë më të mirën për shtetarët, ne çelim dyert e këtij spitali. Duke shpresuar që tashmë me investimin që kemi bërë në infrastrukturë, ta kthejmë dhe këtë spital në një qendër të vërtet ekselence për sëmundjet infektive. Investimi për ndërtimin e spitalit infektiv ka vlerën e 5.6 milion eurove. Spitali do të ketë të gjitha pajisjet e nevojshme të fjalës së fundit të teknologjisë, po ashtu do të investohet edhe për të gjithë rrjetin e monitorimit të të gjithë aktivitetit. Spitali i ri infektiv do të jetë i pajisur dhe me auditore dhe salla leksioni për studentët e mjekësisë.